Nasi biznesi qysh me vit e kërkojme në shërbim publik e leje, pa isëm dhe me leje për zhvillimin e aktivitetet që ushtronë në pashe, si në për në shtetit ashtonë në të pashe. Në po shërbimet publike thonë që ne nuk dhajmë leje. Unë që prej 2017 kërkojmë leje regullisht, dhe më thonë, mas 2 vitër këmë fillu me operu në parkën shtetit, deri sa me dhanë disa mundësin, dhe më thonë, jo zërtare ashtë që thonë që vazhda që shpo vazhdojnë tjerë, dhe më thonë 2 vitë e këmë pritë në me kjeca, përshka që ka këto në parkën shtetit, dhe pikresh po jamonë në Simia Park, dhe më thonë kasi një deponi e bërlogot, gjëta që me 2 kërën e bërlogot që ka në dhe lëfakët dhe shqie, qartë se që shka qenë, dhe më thonë kjo pjesë e panë batër. Ne jemi me këto të lashë, vazhdimisht dhe më të kejnë inspekcioni që fillojnë ata me në nëzjetë të lashë, të shkak leje, dhe thonë në në shërbën e publike, shërbën e publike, thonë që në nuk pëjmë leje, që që është të një fajnë, pa e di ma në komunë të shkak që nuk harmonizohen në bjeditit, pak ata me në dhonë një mundësi, se si me në përë sa do të me qenë numri në porkën e qytetit apo në porkën e të bërshës, e ju milion e herë biznesën me investu në të rastët të dyne, në gjokollet të dyne, më ndej me shku mrena mujtë dhe mjau rëzu gjëllu. Jemi shtoj vajgje, unë përkrysh po dhe gjokollet tjera, dhe më tonë të gjitha mundësit, jemi pregatit si dhe më tonë me nëshimit banorëve, që mështë jemi këndështim e ndër një banorë, gjithë janë dhe më tonë për me egzistu këto kafe. Në ne nuk i kemi këto kafe, këto shkërnime në pashe, atër asë kush nuk është ndjenë dhe më tonë nevojnë të kajaj me këto akira të gjepërta. Nishtë të zikë, që ka shpërëndësish, po në vitën e kalumi këmë në rrëth për 12 punës, dhe prej ty në kanë qenë dhe prej të mirë mëshës 6 vjeqare, asë njëri nga ta nuk ka qenë infektuar me këtë virus COVID-19. Gjo që jetë me kuptu që në pa tjetër do të një frekuentu parë që pësirat e depërta, shku është të të edhe ajri i pasër. Këtë vendim që ka marë komuna ose inspekcioni të gresht, ka gabu jashtë zakonisht të ranë, që të bestoj që mund edhe herë me shërku këtë vendim edhe me të kajtë që mësë më nafjë dhe njëve këto biznisë, sepse në ndëmë tonë ku shumë njëve se dëmë të shqipetarit. Se që në ekspert kisë nuk e di ku gjenë atë ngosht lejmen përveç në faqë këto kote në zeta edhe në këtë ku pandemija.